Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! E gjeni ku do në Shqipëri. Ja si ta përdoni lule radhi qenë për të trajtuar këto 4 probleme. Lule radhi qa është një bime një orë pre qindra vitesh për vetit e saj që janë përdoru në trajtimin e njësër problemesh të ndryshme të organizmi. Ajo detoksifikon mëlqinë, regullon nivelin e kolesterolit, trajton allergjit dhe ndihmon edhe në problemet të uaja të shtatë zanis. Kjo bimë është e mirë të konsumohet në fillim të pranverës në muajnë prilë dhe vërë duhet të mbajrë në një vënd i cili mund tjetë shumë i pastër. Lule që e ja trajton diabetin, pastron gjaku, regullon metabolizmin dhe trajton problemet të rëndat të stomakut. Gjethet e sa janë të larta në vitamina dhe mund të shtoj në salata dhe ushqimet të ndryshme, për t'ju ndihmuar të mbis një pesh dhe të merë një ushqyesit të nevojshë. Lullet e sa janë përdojrë në pregatitje e shurupit i cili pastron gjakun dhe ndihmonë tretjen dhe hejt shkollën. Qaj me lullet radhi që pregatitet nga bimet të thata të cop dhe të grira. Meren një gjusëm luge qaj nga kjo përgjerje dhe shtohet në një kane me uj për të pregatitur qajt. Evloni për 20 minuta dhe më pas e pini nga një gotë tre herë në ditë. Lule Radhiqa ka qenë krye fjala për e qindra vitësh në trajtime të ndryshme për shëndetin. Përdorimi më i përhapur i Lule Radhiqes është në formën e çajit. Çaji Lule Radhiqes mund të përgatitet shumë lehtë duke e zier petalet dhe lulet e saj. Lule Radhiqe është shumë e pasur me ushqyes, karotenoide, vitamina, minerale dhe antioksidant të gjithë këta përbërës organik kanë dikim do me thënës në shëndetin e organizmit. Qaj i petaleve dhe gjetheve të lule radhiches është i pasur me kalcium, me hekur me kalcium, me vitaminën A, vitaminën K, vitaminën B6. Këllën përmbane dhe antioksidantët cilë ndihmojnë eliminimin e dëmeve të shkaktuar nga radikale të lira. Bariste të lule radhiches mund të janë i të freskta, sepse ka në shumë vlera ushqyese më shumë se spinaci dhe se brokoli. Studimet konfirmojnë nëse piri aditore e qaj të lule radhiqes mund të ullë nivelin e sheqerit. Një gjë e ti edhe shumë e rëndësishme pas që mund të mbajnë në kontrol edhe problemet e diabetit. Qaj lule radhiqes ofron një alternativ të shkërqyver e pa kafein për njerëzit që kërkojnë gjallëri dhe energji gjatë ditës. Për shumë dhe rënja e bimës mund të piqe dhe më pas mund të bëhe qaj pasur me antioksidant, me minerale, dhe të jetë një energjit cjeles, por pak kafein. Filimi mbarë për të rënë nga pesha Disa studime kanë zbuluar se lule që është efikase për të rënë nga pesha. Gjedet pengojnë edhe një enzime që qlirohet gjatë tretjes e cila mundëson, magazinimin a fat gjatë të ty në në trupin tuaj, dhe kështu mund të ofrojë shumë përfitime. Lule që është një bime barishtore shumë populore, që delë në pa në fusha në lëndina në kopshtet. Shqiptarët e duan shumë lule radhichen, jo vetëm për bukurin e saj, por edhe për vlerat e shumë dojshme u dhe mjekësore që ofron. Francesët ka një emër mjaft interesant të lule radhiches, atë e quajnë dhe përkthejnë si dhëmbi luanit, që shërben për të trajtuar më së miri problemet të ndryshme të trupit uaj. Lule radhichja si bim mjekësore me famë ka shumë pjesët të ngrënshme dhe shumë për i tyre përdore në mjekësim popullore. Lule radhiqja është një bimë që mund të përdoret nga rënja deri te lulet. Barishtja është e pasur me vitamina dhe minerale. Lule radhiqja rritet dhe mund të jetë gjithashtu pak sa i dhur, por është e freskët me një shije të butë dhe shumë të mirë. Gjithet e njoma kanë në aftësinë të motivojnë në lëngje trece në organizëm. Ato përdore në salata për të ekulibruar shien e barishteve të tjera si që janë salata jeshile. Me ardhjën e ditve të ngrohta, gjethet e lule radhiches mund të ka përcej disa nuancat të shijes. Idhësia e gjetheve mund të forcohet dhe të ashpërsohet me kalimin e ditëve. Bima që rritet në i ruan shien e bud për shumë kohë. Lule radhicha mund të shfrydëzohet për një periull të gjatë kohore nëse gatuen gjethet e saj duke zjer në ujtë të vluar. Një proces që largon idhësin e tyre. Pas i keni zjeri, gjethet mund t'i kombinoni me hithra ose lëmpjeta në gatime me brumë me dhez, ose gatime me pjerë me në tigar. Gonjë dhe pa të lule radhiches mund të konsumohen të gjalla, ose të përfshien në salata. Ato mund t'i bëni të urshi dhe t'i zjeni për një ose 2 minuta, duke i ka urdisur më pas me pak gjalp, krip dhe piper. Gonjë duhet të mblidhen dhe pa të pa qelulat e kësa janë në nivel me tokën në mes të gjetheve të lule radhicheve me lule radhi që në mund të pregatistin edhe një përbërje me mjaltin. Në fakt, nuk është a i mjalti zakon shumë i bletve, por një shurup kretin gjashë me mjaltin që mund të pregatitet edhe vetë në mënyrë kret të thjesht. Ky shurup me lule radhi që kombinohet më shëmiri me mbëlsira, me petua dhe biskota. A të mund të pregatistin edhe në qajra dhe në format të tjera të ndryshme bimore, për t'i ofruar organizmi tuaj shumë vlerat. Pregatitja e mjaltit të lule radhiqeve bëhet në këtë mënyrë. Mblidh një lule të radhiqeve dhe i zhys një të nuj të vtohtë për disa minuta, një ku e mjaftueshme për largimin e insekteve dhe papastërtive të tyre. I që një petale duke i dhur kërcejnë në pjesën qëndrore të lules. Petalet vendose në një tengjere të mbushër me uj, feta limoni dhe kokra vanilje. I linit të zjejnë në një zjartë nga dalë për të paktën 30 minuta i përzjeni lëngun vazhdimisht i qeni nga zjarri dhe lini në tengjere të ftohtë për 6 orë me radhë. E kudhoni qajnë me një napë dhe i dhe një nëmbetje. Lëngun e pas të rejtëni në një tengjere tjetër të cilën duhet të vendosni në zjarë të ullë. Shtoni mjallë të së të erët në mënyrë graduale dhe përzjeni lëngun vazhdimisht dhe i dhe sa mjallë ose të trashe të bëhet në formën e një traqme. Ule një zjarën dhe linjit të zjenë të nxerët të hapur, dhe i rësa të arri e dëshiruar. Disa ekspertët të kuzhinës preferojnë të lejnë në gongjët të pëprekura, por ato mund të bëjnë në mjaltin pak më të hidhur. Për mira vite, me rral, lule radhicja ka qenë krye e shumë recetave bimore për shëndetin tuaj. Përdorimi më i përapur i lule radhicjeve është forma e qaj. Qaj lule radhicjeve mund të bregatitet shumë lehte duke zjerë petalet e luleve. Lule është e pasur me ushqyves, karotinoide, vitamina, minerale dhe antioksidant. Të gjithë këta përbërës organik kanë dikimet do më thënë se në shëndetin e organizmit tuaj. Por qëfar ndodhë me organizmi nëse pini qaj në lule radhiceve gjdo dit? Qaj petaleve dhe gjitheve të lule radhiceve është shëmi pasur me kalcium, me hekur, me kalium, vitaminën K, vitaminën A dhe B6. Ky lëng përmban edhe antioksidantë të cilët eliminojnë dëmet e shkaktuara nga radikalet e lira. Barishtet e lule radhiqeve mund ja të janë të freskëta sepse kanë shumë vlera ushqyese më shumë se spinaqi dhe se brokoli. Ato mbajnë larg problemet e diabetit. Studimet konfirmojnë se pija ditore e çajit të lule radhiqes mund të ulë në nivele më të mira nivelet e sheqerit në gjak. Një gjë e tillë është e rëndësishme për të mbajtur larg problemet e diabetit. Qaj lule që vë ofron një alternativ të shkëllqyër dhe pa kafein për njërzit që kërkoj në gjallëri dhe energjit gjatë ditës. Për shumbu, rënja e bimës mund të piqe dhe mund të bëhe qaj pas shumë antioksidant, minerale, ushqyës dhe cilët mund të isjevin trupit shumë përfitime. Në shumë rast të ndjesia e fryrjes shkaktuet nga akumulimi lëngjeve në trup. Nëse pje gjdo di qaj lule radhiqes nëzit eliminimin në e lëngjeve të tepërta në trupin tuaj. Disa studime ka në zbuluar se lule radhi që është efikase edhe për të rënë nga pesha, për këtë mund të apërdojnë gjithmonë në bikqyre në një eksperti. Antioxidantët e kyqaj mund të mbrojnë organizmin nga radikale të lira, të cilat shkaktojnë në probleme që shfaqen me ndryshime të trupit tuaj. Për më te për këtë antioxidant forcojnë në sistemin tuaj imunitar. Qaj lule radhi që e stimulon tretje në mënyrë efikase, duke larguar kështu problemin e toksinave të rënda në trupin të uaj. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zëvëndësojnë në këshillat nga mjeku i uaj, ose ofru e si kujdesi shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndërve primet, ose efekte negative të lule radiceve në shëndetin të uaj. Informacione në këtë video mund të mos i përshtate në thanave të uaja specifike shëndetsore. Pas i da dë gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë të duhet.